Big Brother VIP Albania ka filluar në muajin e festave me edicionin e tij të dytë me radhë. Siç edhe është paralajmëruar nga Arbana Osmani dhe nga produksioni, banorët janë shumë të famshëm dhe shumë interesant. Nuk ju desh shumë ku atyre që të sillin tensione dhe debate të ashpra brenda shtëpisë. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Banorët kanë mbetur pa cigare pasi nuk kanë pasur mjaftueshëm buxhet për këtë javë, dhe kjo ka shkaktuar debate mes tyre. Disa mendojnë se kërkesa e tyre është e egzageruar, pasi mund t'ja dilet edhe pa cigare. Por Kevina është një nga ato që thotë se ka të pamundur të rri pa cigare. Madje ajo ka shpërthyer në lotë.